Kujna, Pevin, mest kujna! Oj, se të dhe për mashalla. Që mbjen kjo dit me po shuqin të me mura hatu. Hë dje, pa në më ndollë shpirti që tash bre. Sens, thëm. E së di? Latë po. Ollë, bre, se mirës, ollë, ollë. Pri gjullajt, më së më bëmara qeqë. Ollë, se kam nevoj pak me full, ollë. Ollë, dreq, hajde. Se, kam pak emocione. E di, bre, gjithë. Kërë që është njërës të këm po. E, interesant. Se vi në ka po vakini ere, këm full me një vjall në Australi. Po? Shumë më ka doshtaj. Edhe i ka morë krejt kërëshqet, e i ka hypë në aeroplan Boeing. Jo, bre. Po, me tupona, me krejt, e unisë me orë më morë në Kosovë. E gjatë rrugës kërë se ka nolë tuponi në aeroplan, e bulla të këcije. Sheret. E ku jo nolë në Doha, a në Abu Dhabi, nuk e di? Po? Covid-i. Krejt i ka mishtë. Hej, Gjyll, bre, qa me bo jeta që shtë e ko? Po, edhe një rast e kom pos, mu arremi hamburgët. Më shkrujke, një me okon jamen. E ordhë në aeroport Prishtinës, po nuk u shdryp aeroplani se mjegull, o shdryp në Shkop. Në Shkop del një femën e pretë edhe aja emë në Gjyll. Aja e ku manëvës, aja ma grabiti, ma mur, mu arremi. O, te pashmort ligat. Ta një kom pos edhe një anë që më ka metë më pikë në zemën. Ledja, ledja i kukësit. U shkruj shumë, falë shumë në ta. E pa ta unë Prishtinë për muë. E shkën të marrën fejsa. Pa? Mi blenë dhe lula, e këtë kërë i blenë lulat, e kalën rrugën se këshirë mirë, edhe vjen një kamion, betë njerëk, peshte për fundi. Au! Oh. Bem kam boj njerëzit, edhe mediat, edhe pse e ka shtyp lula si ka lëshu për i dore, edhe ka thonë gjilë, pikë në zamën në kamit, a i ledja. U që që më prejke. E sëtë, për i Romanije për vinë. Zëtë rruna, mës për kërsetë në veri, a për ndërë dhishka, se si o më zonë e më gëzu. Jo, bre, Gjilja, jo. Kësmet. Për vinë mështë, e sëtë vinë. Po të vinë, po më artu, është krejtë mirë, bre, Gjilja, po... Ha? Po, bre, Gjilja, po dhëmpira, bre, Gjilja. Po dhëmpira. Po ma mirë më më artu me dhëmpirë, se me me dhe jushkë. Erdo se ti. Ti edhe... Moje vete, shumë mirë për duke, shqo që është ka dole, ka dalë, shumë mirë. Që ka dole, që është... Hajde, së tjë. Hajde, hajde, më së emocionë. Më në godi. Welcome to Kosovo. Ich bin Gjila from Chaos. Welcome. Ich bin Sevdia from Chaos. Hello, mister. Po vi ka u era pule pjekun këto. Sërtis, se ka pjek pula. Je, je, Gjil, ma pregjysa një majeri, jo. O rëni, o rëni, vilkamen, vilkamen, të reka gati, ja. Rëni, viste, viste, vilkamen. Hajde. Pa ka shëtë fitë, shëtë fitë, shëtë fitë. Po shkaj? I ka gjyllë në punë. Mullë? Gjyllë, që të shqevi për punë? Mullë e këmë dëshmarë në mësë më në vetë. Ma, e bre gjyllë, hajtë, ngam gjyllë, ngam gjyllë. Vesh e lirë hudra për qove dhe... edhe pështan gjyllë. Kur halat s'ta bëj së vdi moja me? Pa gjyllë për dëtë më kondi i dëshmitor gjo më ka të zubzana, sa anje, sa pëse së më falloj, sa I lirë i... Shto? Ne? Me birin tim Konstantinin të? Pa? Do të vendosim bashk për martesën e juaj dhe deri atëherë do të rrim. Këto. Në regullë, baba. Në regullë atë. Po na mujna me fëllë edhe në bajbet?
Jo, jo. A keni qajt malit? Po. A ka mundësi një qajt malit? Me vlu 14 minuta e 2 sekonda. Edhe 2 lugë e 1 gramë sheqerë. Dërisa avulli e fiton efektin e vetë. Edhe vekën në anën e djathtë. Të kesh kujdes në ato 2 sekonda, se nuk zihet mirë. Do të mundohna me bo më të mirën. Mos haro vekën në anën e djathtë. Së të stihojë. Mos e mërzet një anën e o shehën e mërën e. Shumë shpejt dhe vijet qajë.